Na është diçka bile prej Prizrenit. A është e vërtet ajo shpreja se me pi ujën prej qëto, ke mu martu në Prizren? Unë e kisha pi do ujë, nuk e kisha pi, veç e kisha lag pak durt. Na është diçka bile prej Prizrenit. Përshëndetje shikues emisioni 05. Kemi dalë tashtu në mbramje në qytetin e Prizrenit për me pa se qysh bëhet atmosfera gjatë mbramjeve. Edhe hajdeni të shohim bashkë se çka po ndodh, qysh njerëzit po kënaqen kaq shumë. Edhe po shoh që pas ka shumë njerëz, po ma shumë pas ka prej Turqisë edhe mërgimtar. I kemi pa do pyetje, do intervista, edhe çka po më intereson ma së shumti. A është e vërtet ajo shpreja se me pi ujën prej qëto, ke mu martu në Prizren? Unë e kisha pi do ujë, nuk e kisha pi, veç e kisha lag pak durt. Na është diçka bile prej Prizrenit.